Shtetarët po Pogradecari janë bashkuar rezistencës së avokatëve për mbylljen e gjykatës së Pogradecit. Të pyetur nga televizioni Sot 7, ata shprehen se nuk janë dakord për të vendim të marrë nga KLG, sepse e gjithë kjo do të rëndojë në xhepat e tyre, pasi nuk mund t'i përballojnë dot shpenzimet. Ju a jeni dakord që gjykata e Pogradecit të transferohet në Korçë? Në asnjë mënyrë të transferohet Pogradecit, sepse atarët që do vinë për problemet që do kenë harxojnë në shumë para, po shë përpite, e nuk zhidhin as jallë. Ju a do t'i bashkojnë një thirjeve të avokatve për të mos u hequr gjykata e Pogradecit dhe mos transferuar në Korçë? Po, do t'i bashkojnë. Është në të mirën e qytetarëve të Pogradecarë, se Pogradeci ka fshatra shumë të largëta dhe problemi që do vdalin për gjykatat, nuk kanë mundësi t'i zgjidhin duke shkuar në Korçë duke u kthyer. Unë nuk jam dakord me këtë. Ne jemi preq. Neve kemi një hall kushtover gjën Korçë, që janë për të ripur popullin kjo. Të arxoj rrugës, paratë, edhe punë të mos me iqë. Kjo është vetë të përvjedhur popullin. Shorri nuk dë gjonë. Bej të thjerën sa të doshë ramës. Ka vendosë këshu e shu të bej. Kjo nuk na duket e drejtë. Për të shpenë në Korçë, se ne këtu i kemi balë për balë, edhe nuk përbalojmë do të me gojë. Po dëvejmë Korçë, me se dëvejmë, me qatë dëvejmë. A ka kosto për ju kjo plus? Ka, si s'ka, ka e s'ka shumë bile. Ti nga Pogradecit dhe më Korçën e, a ju batraj të i katë këtu, ta shi të ikim neve. A po se prinsë palat në oficerave aty, e bë gjë katë. Ta shi ne të venë më Korçën. Ma bje një keqe neve do të në Korçën, kush në vijë bra pa neve. Pre 11 qershori të miratua hartare gjyqësore, ku vendos zyrtarish mbyllja e gjykatës së shkallës së parë Pogradecit.